Ta sheshëm, ha? A zonar? Okej. Ja, unë tu. Tash më po lidhemi, do shkojmë me një fshat shumë të bukur. Kemi profesorin nderuar, profesorin e artit Shaban Berisha, e cili na flet për disa gurë shumë interesant, të cilët janë gjetur në rajonin ku jeton ai, në një kalo e cila sigurisht se duhet eksploruar, duhet gjetur edhe shumë artefakte tjerë, nuk duhet ndalemi saj përket gjetjeve. E di që viteve të fundi kemi pas një stagnim nështë në fushën e arkeologjisë, mirë po presim shumë. Profesor, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Milot. Si jeni? Mirë, ti, afejta, po shumë. Po, mirë shumë. Faleminderit, prof, që gjete kohë dhe mundësi. Kemi me folë për disa punime shumë interesante. Këtu punime po besoj që janë gjetë në kalon e Dardanës, apo në qofse nuk jem gabim. Disa punime kogja interesante, cilat do t'i shohim në ekran. Sigurisht se ka polemika rrëth asoj se qka fshijet prapa këtyre gurve edhe si një person ose si një profesor i artit i cili e ka studiuar gjatë këtë fush, po besej që mundi me dalë edhe me mendimet e ju, ja? Po. Apo më dëgjën? Po. Qka fshijem prapa këtyre gurve, prof? Po, ndoshta ma mirë do t'ishte të lasim pak për historikun e keqjes këtyre gurve, të është interesant me ditë për opinionin, apo jo? Po. Ta gurë janë gjithë diku në vitin 1988, i ka gjetë një bujkë duke lavru arën poshtë kulinës, dhe të duke lavru arën traktori i ka nëzjerë, dhe bujku ka qenë një sërbi i asaj lagje atje, dhe i ka lajmru organet komunale. Në atë kohë ka qenë ndoshta për herë të parë kryetar komune një sërb. Ishte koha e Miloševićit, apo jo? Dhe ata e thrasin një arkeologe nga Muzeu i Vrajës. Ajo vje i shikon dhe e she që s'ka të baj me kulturën e tyre, dhe ju thot atyre nuk janë tonët. Pa tyn, që këto objekte shumë me vlerë të mbetën duhet tona. Qëka ndodhë pas taj? Që ka ndodhë pasi që mbesin durë tona? Filën studimi të re? Po, ato i lënë para shtëpisë vjetët kulturës. I kështë mbulu bari. Kështë që kur hynë këforin në Kosovë, pas shtëpimin, ne i morëm dhe i dëbumë në volin e shtëpisë kulturës. Shtëpisë rejtë kulturës. Më vonë, komunën tonë e vizitojnë disa arkeologë, në krye me arkeologën Edi Shupriu, dhe e marin gurin për cilin po bisedojmë dhe i cili është ekspozu natë ekspozita tjenë në New York, duke premtu se do të nësjeli një kopje të ti. A është këtyja i guri apo vazhdojnë me qenë në New York, dikur? Tash nuk e diku është. Pastaj është marrë dhe është tërgu në Prishtinë.
Nu, on është ekspozu në parkun arkeologjik të Prishtinës. Është një burë shumë me vlerë, një burë i rallë, para një pamje mrekullueshme, një relief, që pasqyron në skenën e varrimit të një sundimtari të Kulinës. Prof, ka kontradikta këtu, çka fshihet sipas arkeologëve edhe sipas jush? Mirë, unë nuk e di tash çka thonë arkeologët. Nëse ti din çka kanë thonë, më tregohet edhe unë jap mendimin tim. Ja, po pres prej jush, sepse po besoj që keni përcjell gjatë këtë rrugëtim të këtij guri dhe çka fshihet prapa. A keni studiu mirë? Po, e humba fotografinë besoj. A është i punu kamera? Po, kamera është okej, okay. Vazhdojmë prof. Mirë, se të unë Po, vazhdojmë. Nuk di çka ata flasin përveç disa opinioneve që i ka dhënë dërë Edi Shukriu, lidhje me skenën që paraqitet aty. Unë kam dhënë mendim pak më ndryshe, por ajo nuk qënë shumë peshë të ajo pamja reale që është paraqitet aty. Sa unë kam lexuar dhe Edi thot se këto që shkojnë prapa kërtesh, dhe më prapa formës janë vajtësa, kurse kjo që i rrinë të koka është që prej vajtësa së një që shkojnë, por unë në bas të simbolikës që shprej kjo pamje, këto janë antarët e familjes të vdekurit. Janë dy vajza dhe tre djemë. Tre vajza dhe tre djemë. Kurse të koka i rrinë bashkëshortja. Kjo cilin po e shohim për momentin, apo jo? Kjo cilin po e shohim që është pak sa e shkatrume, a? Kjo pjesë nuk është gjetë. Nuk është gjetë kjo pjesë? Në tëtë ajo ende që ndronë në dhe, nuk është hullum të u. Po të ishte hullum të u, ndoshta do të ishte gjithë. Po arkeologët, cili ka qenë mendimi arkeologëve rrëth këti guri këtu? Se e kam përshkru ata edhe si e mendoni ju? Jo, kjo mendimi i të gjithë është se është gurë vari. Në vetëm se ndoshta ka dalime të personaliteti i të vdekur. Ata kanë thonë se është një legionar, apo një njëri i pasur i këti veni, po se unë e vlerësot si sundimtar i këti veni, pra i Kulinës dhe i këti veni ku ndodhet kalaja. Dhe të të, si pas jush, aj duhet jetë një vendas? Po, vendas. Dhe qka është ma interesant, shkrimi ndodhet në kornizë, nuk ndodhet as pjesën balore, as pjesën e pasme, shkon nga e majta në të djathë, diku të koka e gruës, fillojnë një 3 ose 4 x-a, që paraqet moshën, çdo x nga 10 vjetë. Por nuk është definitive, sepse vazhdojnë të plaka që nuk është vjetë.
Po... që... është... Në kornis, përveç emrit e vjem, është edhe një portret i vogël, i punuar jashtëzakonisht bukur, ku i ndjeri paraqitet me plis në kohë. Po e kemi ato punime tjera, po që, sepse deri tash e patëm fotografine asoj plakës, tash me shohim edhe punime tjera të cilat janë gjetur aty. Po, tash unë nuk mund t'i shoh ato, apo jo? Po, po, unë, na i shohim këtu prof. Po tash, nuk pasi që nuk i shoh, unë nuk di për këmë të lasë. Okej, okay, ju lusim regjia që me janë shuhe dhe pamjen edhe profës, le t'i shoh edhe prof atje, edhe të shohim shqiptarin me plesë. Se t'il. Po që edhe unë e kam të pamjen. Okej. Okay. E ke edhe fotografinë rale edhe spicën. Po që ja ku përshujem... Qka ma ndurë kjo person? Kjo është figura e... Në qetrit guri është, në qetës plak është kjo njeri që vinë venë me të kautë. Pro, për du me të pyta, fshiet edhe diçka tjetër prapa këtyre gurve? Ka mundësi të eksplorimi shumë atë madhë në atë pjesë? Nuk ka mundësi për të sasaj që duket në lotë. Unë kam eksploru edhe kam studiu në çdo aspekt, një kohë gjatë. Dhe ajo që kam arrit me gjetë e thashë. Kështu që mund të them se një analizë edhe pak më të detalizume rreth asaj plake, pastaj kalojmë te plaka tjetër. Është shumë interesant se veprimet që i bëjnë femrat dhe veprimet që i bëjnë meshkujt janë ndryshe. Cilat janë veprimet e meshkujve dhe cilat janë të femrave? Të femrat i shkullin flokët dhe i rajnë gjoksin me grusht. Po, ja po e shohim edhe këto njërin prej punve. Kjo të cilin po flasim. Po se me shkojt, i shkullin flot, do të t'i kanë të t'i dur të koka. A, është paka shumë si kurse edhe gjama e burave që bëhet në pjesën veriore të Shqipëris, ose të themi ashtu pjesa e kufirit, Gjama është diçka tjetër se e bajnë vetëm burrat. Dhe sa këto kemi një vajtim. Vajtim. Edhe po e shohim edhe bartjen e personit, a? Deri në shtëpinë e fundit. Sarkofagun e bartin katër burra. Artisti i vjetër nuk ka arrit të kuptoj paraqitjen në perspektivë, por e ka paraqit në pohën balore. Dhe kjo për atë kohë ka qenë mënyra ma përtashme për ta përshku mënyrë ma të qartë në gjarja. Po e shohim edhe në pjesën e poshtë me disa kafsh, a? Po, në përshkrimi që i bënë dërë edhe Shukriu, sëtëse janë kafshë që janë në terrorizu për shpirtin e të vdekur. Unë mendoj se këto janë kafshët që i hipët dhe të përtutu,
zakonisht kali përdorej për për të kaleru. Përse marri për të vartë gjërat barën. Mendoj se janë kafsh që i ka përdorë i ndjeri në jetën e tij. Sepse kanë qenë i vetë një mjetë për transport dhe për qarkullim. Është paka shumë si kurse ato vërrimet dikur që ka ndodhë në Egjipt, që shohim edhe shumë vizatime edhe shumë relikte të kohës, ku deri në pjesën e fundit jetës ose deri në dërgimin në shtëpinë e fundit, atëre paraqiten edhe kafsh të kohës, apo? Po, ta shumë varet për çka janë paraqitur ato, se ka raste që edhe paraqiten në kafsh që se terrorizohen, do thotë që bëhen kurban, të vemi ne. Mi po në këtë rast, unë kam mendim tjetër, do thotë se këto janë kafshet të cilat i ndjeri i ka përdorë gjatë jetës e tij për të ecur, për të bartur barra të ndryshme në jetën e përditshme. Si pas asaj prof që po dëgjojmë, prej asaj që është gjetur edhe deri tek përfundimi se çka mund të fshihet aty, do studim ende apo? Po, unë do të kisha përqendru të shkrimi, edhe pse e kam identifiku dhe e kam nxjerrë, por mund të bëhet edhe një hulumtim ma i detalizum, për fat keq pllaka tash është të mësjellë me hekura, mu në pjesën ku ndodhet shkrimi. E qka fshihet prapa ati shkrimi? Qka shkruan? Po, është emri dhe mbi emri i të ndjerit. A e kini identifiku emri dhe mbi emrin? Një portret i vogël dhe pastaj fillon mosha. Fillon sa iksa, por që nuk janë definitiv, pasi që ato vazhdojnë edhe në pjesën e plakës që nuk është gjetur. Dihet emri mbi emri i personit? Unë sa kam arrit ta nxjerr nga guri, emri i të ndjerit ka qenë Holos. Polos? O, Holos. Holos. Ndësa mbi emri është Ilos. Edhe njëherë, prof? Holos Ilos. Holos Ilos. Po. Holos Ilos. Emër interesant, a? Po, është emër i lirë. Këtë emër Holos e kemi të kërë të emni i Hogoshtit, Holgoshtit. Okej. Edhe emni Ilos ka qenë shumë i për hapën, normalisht e Ilirët, të Dardanët. A mund të kalojmë të plaka tjetër? Cila ajo është, cila është? Me ato njeri në që pinë. A, po, okej, aj me plesë, që duke që shqiptarë, ta mënë edhe me tirë që pëmdo këtë. Po, e kje skicën, të skica është i detalizumë ma mirë. Po, që e skicën ku i kemi këto për momentin. Na iku pak, po këthejemi pastaj edhe të skica. Unë nuk janë të i pa përgjohë. Po, po, që e kemi? Për janë të gjyri. Po, që e kemi në ekran? Po, ma, unë nuk përshofë atje si po duke të jua, kuptan? Po, vizatimin cilën ma ki dërgu, prof? Po, po, në regullë. Kështu, kur e kam zmadhu,
dhe e kam fut në një program që është special për të qartësu figurat, ka dalë kjo pamje, është një njëri, një burri lirë, që pinë venë me bri të kautë. Po figura tjera, ka figura tjera se këtu në bazë të gurit që po e shoha, ka edhe disa figura tjera, a? Po, afer. Është edhe në pjesën e në kornizë në altë është një bokal i vizatuar dhe në fund të shkrimit është edhe një kokë e ujkut e vizatuar. Sepse është plak orientuese që orienton njerëzit tek një bujtin që ka ndodhë në Kulin ose në lagjën e Kulines dhe i ka orientu njerëzit për te ajo bujtin ku ka pas tri shërbime. Me pi ven, me fjet, me kalu një nat, janë fuset, dhe vekshi është vënësia me darku. Pa ka shumë si një hotel i dytë vëtësët, me një hanë, a? Po, bujtin, me i kanë thonë ponat e vjetra. Po. Se fjala hanë nuk e dija është e Shqipës, ajo. Prof, a kime dalë me një publikim, me një shkrim gjatë edhe me dalë në dritë krejtë kjo që e keni menduja? Unë kam dalë me shkrime edhe tjera, por si disi them, ata që duhet të interesohen dhe të plasohen këto në opinion edhe në libra, si eshte nuk kanë shpreje kur farë interesimi. Kjo plak ka poshtë një mbishkrim, që është ajo që është i ka më interesante, ku në gjuhën i lire është shkruar roje u shumë o së. Roje është fjalla shtëpi, ku që pushu o së, shtëpi pushinë. Kjo është në gjuhën i lire dhe mendoj se dëshmon se ka patur shkrimin në gjuhën i lire dhe ka ende, por si kur ne i ignorojmë këto shkrime dhe nuk u japim rëndësinë që duhet ta kenë. Prof, po besoj që kishtë qenë mirë një ditë me të pasë në studio, qovë në emisione tjera, me bisedu shumë a gjatë, sepse lëpë studim gjatë, po sa qërishë një personi cili për një kohë shumë të gjatë e ka studiu këto gurë, po ashtu e ka studiu dhe mirë edhe rajonin ku jetëni. Po. Prof, a imderit shumë për gjitha këto informata, po besoj që kishtë qenë mirë, qyshe përmenda me të pasë këto, edhe presim që me publiku një shkrim gjatë, edhe me hedhë në dritë gjitha këto mendimet juja. Po, unë e kam të shkru me këto, Milot, i kam shkru me veç se duhet të publikohen. Faleminderit shumë edhe njëherë që gjete ku edhe mundësi të fala prej Prishtinës. Faleminderit, a kur do të emitohet? Live jemi, prof, live jemi, drejt për drejt jemi. A, mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve që më dhatë mundësinë. Gjithsesi, prof. Sot mirë, gjithë të mirat. Faleminderit shumë.
Ishim me profesorin e ndërum, profesorin e artit Shaban Berisha, i cili përgjat e ka studiu disa prej gurve të cilet janë shehur, ose janë gjetur, themi ashtu, në kalon atje në Kamenic, e që ka sigurisht se mendimet e ndryshme saj përket paraqitjes së këtyre gurve dhe që ka fshihet prapa tyre, po besoj që kemi sill diçka nga kjo, po... Ka shumë shkua për nitën.